Pas 3 vitesh përjashtim, Gazmen Bardhi kërkoi rikthimin e Sali Berishës në grupin parlamentar të PD-s. Dhe ju keni për detyrë jo vetëm ta lexoni, por ta reflektoni atë kërkesë apo njoftim që ka bërë grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Propozimi u rrëzua nga krye parlamentari Alindita Nikolla. E dini fare mirë që në atë njoftim që ju keni bërë, po pa tjetër, ka një rast i cili është përjashtuar nga grupi parlamentar me vendim të Partisë Demokratike dhe duhet që të futet në grupin parlamentar, po me vendim Partisë Demokratike. Veprimi bëri që parlamenti të sillte një deja vu të detorit që lan pas, me blokim foltoreje dhe protesta nga opozita, kaosi përfshiu seancën. Ka një çështje tjetër për të folur. Në mes të debatit, Nikolla deklaroi përjashtimin nga seanca të deputetit Flamur Noka. Zoti Noka i përjashtuar nga seanca, ju lutem lini sallën. Për dëshmangur më tepër përplasje, ky parlamentari dha 5 minuta pushim. Ulin në vend vijoj me qetësi seancën plenare. 5 minuta pushim. Rikthimi nuk i qetësoi situatën. Një tjetër kërkesë e shefit të deputetëve demokrat ishte mocioni me debat për emisionin e Raj 3, kërkesë që Bardhi e cilësoi si një nevojë për të pasqyruar të vërtetën për shqiptarët. Debat për krimin e organizuar, këta shfaqin që ne përkojmë debat për Edi Ramën. Edhe kjo pike 2 të erdi me refuzim nga kartonat e mazhorancës. Kush është pro? Kush është pro? Kundër? Atëre kërkesa nuk miratohet. Protesta e opozitës në sallë nisi për herë të dytë. Ju lutem lironi foltorin e kuvendit, vijojmë normalisht për Shqipërinë dhe shqiptarët. Të vazhdojmë normalisht. Flamur Noka, edhe pse i përjashtuar, reagimin e dha nga mikrofoni i Nasip Naxhës. Nuk mungoi as përplasja me gardën. Për të qetësuar tonet, Nikolla ndërpreu dhe një herë seancën. Toni rregulloren e kuvendit, edhe bolta nisi tepruat. Pas rikthimit në sallë, deputetët nuk i ndalen akuzat. Dhe sot nuk ka me fytyrë, por vetëm maskën e skandaleve të korruptimit dhe të korrupsionit. Por mos marrin vendimin që ta vrasin na njëna ne. Por edhe ministrat nuk i kursyen ironit. Dorën mund ta përdorni për t'u kapur secili për flokësh me njëri tjetrin, kë përzini nga grupi, kë rifusni në grup. Të lutëm, këthe gishtin të bluza, se aty do t'i marri gjitha përgjigjët. Ndonë se kërkesa opozitës për debat parlamentar sa i përket investigimit të Raj 3 u refuzua, jashtë raud ndarës qytetarë të thëritur nga opozita, po protestonin.